time što će funkcionalno mnir perfekte, što će nis, atom, hormon, nervi I mi funkcionalno mnir perfekte, mua nuk më duhet asgjën, asë dhe një gjën, përveç të shuriz dhe pekjes, në mua, raport zemre kashme për të shuruar dhe për të vdekur, që gjë në mes tyre nuk ka rëndësi, për mua dhe për ne, që gjë tjetër është mashtrim dhe kotësi, unë jam një person,